Ne ndita jonë zonja dhe zotrin, flasim pak tani për një libër me shumë histori në fakt, nga persona që rrëfejnë nga jeta atyre, nga jetë që nuk është shumë e lehtë, nga persona që janë të përfshirë nga skleroza multipla, apo e shumë fish, si një ndryshe, dhe që shkakton vështirësi të mba, në pjesën e mbetur të jetës. Edhe kur e ky libër që ka Olona në duar, ka shumë për këtyre rrëfimeve. Zëra që sfidojnë sklerozën multiple, kështu quhet ky libër, dhe ne jemi sot në studio me një mikt të programit ton, sa herë që ka gjëra të kësaj natyre për të folur për një libër, që natyrisht është një arsye mirë, le ta themi, pavarësisht se këtu brenda ka shumë histori njerëzore. Jemi me Tanush Çaushin nga Fondacioni Pema e Jetës dhe me gazetaren Ariola Kondakçiu. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Tanush, faleminderit që jemi ne për të ndarë pikërisht këtë libër dhe me 11 histori të personave që kalojnë një moment. Ajo është një bashkëtojnë me këtë sëmundje, ashtu siç edhe ti. Po, është një luftë e përditshme. Prekosh. Si lindi ideja për të sjell këto 11 histori në një libër? Atëherë, duke parë shumë persona me skleroz multiple, me të cilën unë kontaktoj gjithmonë, që ata ishin nuk kishin mbështetje e dur psikologjike, nuk kishin atë motivin si thua për të dalë nga vetja e tyre. Po. Dhe duke parë dhe dëshirën e tyre për që të fitojnë këtë betejë, e duke parë dhe historitë e shumë personave me skleroz multiple që kishin dalë fitimtar me këtë betejë të përditshme, ne vendosëm që të bënim një libër interesant i cili nuk është as në Ballkan, as në Europë. Është për herë të parë, vetëm në Amerikë është një tillë, me histori personash pacientësh. Çfarë lloj historisht kemi këtë libër tani? Këto janë historitë e jetës tyre të përballjes me sistemin me sëmundjen së pari, me diagnostikimin, hapat e tyre, përplasja me sistemin shëndetësor, si ka reaguar sistemi shëndetësor duke të aty, si ka reaguar personat në raport me sistemin shëndetësor, si ka vazhduar jeta e tyre më tutje. Dhe në një farë mënyrë, kjo është një, nuk është vetëm një libër me histori, por është edhe një guid edhe për shoqërinë tonë, sistemin shoqëror, shëndetësor, në mënyrë që të reagoj. Kjo është një libër që duhet ta lexojnë të gjithë. Po, është një libër që mund ta lexojnë të gjithë. Dhe nuk përmban thjesht histori, po përmban dhe mesazhe për politikanët. Okay. Përmban mesazhe pozitive nga personat me skleroz multiple, të cilët kanë dalë fitimtar nga kjo luftë, për t'u dhënë kuraj të tjerëve. Dhe përmban dhe pikë së parë më së shumti edhe për politikbërësit që të ndryshojnë sistemin shëndetësor. Këtu shikohet se si persona me skleroz multiple përballen me sistemin shëndetësor dhe se si sistemi jo shëndetësor del shumë primitiv dhe del jo funksional. Këta persona dalin jashtë pasaj, shesin shtëpitë e tyre, harxhojnë lekët e tyre dhe prishin familjen e tyre, lën personat që kanë të afërmit me radhë të gjithë e shkojnë jashtë shtetit për të kuruar. Dhe kishë realiteti. Po, do të vazhdojmë edhe aty, Tanush. Ti je gazetare dhe ke parë nga afër dhe ke njohur shumë nga këta persona. Mund ta tregosh çfarë ke kuptuar ti prej tyre? Po, të falenderoj sepse fillimisht unë jam gjendur, mund të them pak edhe rastësisht tek promovimi i librit. Tanushi ka vendosur në një rrjet social ftesën dhe ka shkruar: "Na mbështesni." Ajo menjëherë mua më ka ngacmuar pak atë ndjesinë e brendshme duke parë edhe tematikën, këto histori njerëzore. Por duke qenë se dhe vetë kam shkruar vazhdimisht, kam botuar librin e parë histori njerëzore, duke marrë edhe me situata të ndryshme dhe duke marrë shkas Aulona në fakt nga një dhimbje që pak muaj më përpara un kam humbur babin tim dhe nuk e njeh shumë këtë si sëmundje. Mendonin nga kjo sëmundje? Nuk vuante, por gradualisht pastaj në bazë të analizave që po e mjekonin për diçka tjetër, dhe ne menduam, siç është ajo ideja gjithmonë në Shqipëri që skleroza është ajo pjesa e humbjes së kujtesës. Por informacioni pastaj ka qenë më i detajuar dhe në një luftë 5 mujorshe, gati 5 mujorshe, unë e kam humbur babin. Por, vendosa që tisha në këtë promovim libri, sepse dhe bëra mirë, sepse aty pash nga afër këta persona, ndoshta duke shi 11 histori, por nuk është e lehtë që të guxosh edhe të tregosh atë dhimbjen që ti ke, kjo me idenë një publiciteti apo keqardhje,
por për të motivuar shumë persona të tjerë. Dhe ndoshta kjo më kanë zitur edhe mua, që ndoshta e kam shprehur pak edhe Tanushit, që do doja të isha pjesë e librit që fillimisht edhe pse ne nuk njiheshim, por pastaj jam zitur që ta analizoj librin edhe në një formë tjetër, sepse ju e keni në dorë, por nuk është një libër informues, pasi është bërë një punë shumë e mirë aty. Unë merrem edhe me kritikën letrare dhe duke analizuar librin në disa aspekte të tjera, përveç mesazheve që ai përçon edhe Tanushi po na i thot, edhe patjetër që do ta kemi edhe gjatë bisedës, është ajo pjesa njerëzore brenda. Ajo pjesa njerëzore ku ajo empatia që nuk mund të them në një farë mënyre, po pothuajse në një përqindje shumë të madhe është mbjerë tek njerëzit. Dhe këta persona në atë kulmin e dhimbjes së tyre, nëpërmjet rrëfimeve që s'kan ardhur sa në një gjuhë të thjesht, aq edhe në një gëshetim letrar, është bërë një punë shumë e mirë brenda librit, me ISBN-n, me mënyrën e të korrekturit, me aspektin e pjesës estetike, pra është një mirë organizim që tregon një dignitet për librin dhe këta persona. Dhe unë dua të shtoj edhe diçka, Ulona, ndoshta u zgjata pak, por nuk mundem dot ta lë pa përmendur që për te ish do sfide që kanë kaluar këta persona, po thuj se në fund të historisë të tyre, sa modeste, aq edhe do me thense, kanë gjithmonë nga një fjalë, është duro, mbieto, beso, pra janë më të fortë se që mund të duket. Sigurisht. Tanush, realisht, sa e vështirë është përballesh me këtë betejë që është fizike në radhëpar, o dhe psikologike në çdo ditë që zgjohesh në mëngjes? Është një luftë e përditshme. Do të thoni, imagjinoni një moment që dhe një çast që për të kryer edhe veprimet më të thjeshta, do duhet të mendohesh shumë dhe do duhet të vështirësohesh shumë. Për shumë imagjinoni të çohesh dhe të kalosh në rrugët e Tiranës, që jetoj unë, nuk ka absolutisht aksesueshmëri. Është hapi i parë. Nuk shkon dot të pish një kafe me një mik dhe një shok, sepse ka shkallë pa kangjëlla, ka shkallë pa rampa, nuk ka fare asnjë lloj sinjalistike ku të kalojnë persona me aftësi kufizuar, në rastin sepse kjo sëmundje duhet të thënë që prek këta persona shkakton një aftësi të kufizuar. Kjo varet nga shkalla e prekjes. Pra këta në një farë mënyrë bëhen me aftësi kufizuar, ne si persona. Dhe përballja Tirana, për shkak konkretisht nuk e di qytetet tjera, është shumë një mikpritse infrastruktura e Tiranës për këta persona. Pasaj më tudhje shkon tek tregu privat, për shumë është shumë mikpritës, kompania ku unë punoj, që jam shumë mirë njohës, Gener Dysh, është i kompani që gjithmonë më ka mbështetur. Në të ka dhënë pra aksesin në shumë drejtina, në gjitha aspektet. Ti përdit të punë, ti jesh pjesë e një komuniteti shumë të mirë, dhe kjo të ka ndihmuar apo jo? Po, patjetër. A ka shumë persona që janë të prekur në Shqipëri nga skleroza multiple tanush? Sipas statistikave zyrtare janë rreth 1000 ca, por neve kemi disa të dhëna tjera që tregojnë që janë më shumë, rreth 1800 ca. Dhe ne po flasim tu të bashkëjetosh në këtë sëmundje. Dhe ky është thelbi, sepse nuk është se ti merr një mjekim, shërohesh dhe kthehesh siç ke qenë më parë. Jo, nuk kthesh. Ktu është lufta më e madhe, është pashurur. Të bashkëtohesh me të, si të bashkëtohesh ose këta persona, këto 11 histori që ti ke në këtë libër, tregojnë se si ata bashkëtojnë me këtë sëmundje apo jo? Po, se si ata bashkëtojnë, si janë përplasur me këtë sëmundje, si ka lindur sëmundja, si janë me sistemin shëndetësor, si ka reaguar sistemi shëndetësor. Si ka reaguar sistemi shëndetësor? Sistemi shëndetësor, për shembull, marrën disa raste, se ndoshta janë si shakara. Këto i ka dhënë paracetamol, i ka thënë që s'ke gjë, shko pi paracetamol, se janë në rregull. Dërkohë që kërkonte një tjetër mjekim. Dërkohë që kërkonte një tjetër mjekim. Një tjetër rast për shembull ishte që mori atë trajtimin e parë, sepse kur ke sulme, kjo ka her pas herë sulme. Kur ke sulme me një trajtim të fortë, me tip kortizoni. Dhe pasi e bëri trajtimin, pas 3 ditësh, mori vesh që kortizoni ishte i skaduar. Pra janë që të gjitha tregojnë për një sistem shëndetësor i cili është pa trajtime, ka buxhete minimale për pacientët, nuk jep mundësi për shumë neurologët. Nuk ka asgjë politike, këtu po flasim për historinë. Jo politikës, po themi.
po flasim për histori njerëzore. Flasim për të vërtetat, për konkluzionet që mund dalin nga ky libër. Qartë, qartë. Nga këto 11 histori që janë këtu, a mund ta shkëpusësh njërën një që të ka bërë përshtypje tanë, që mund ta sjellim në vëmendje? Po, të gjitha këto çështje vërteta janë histori të cilat po një rast për shembull është nga Vlora, që pasi është diagnostikuar në Shqipëri, ka dhe dy fëmijë, dy djemë. Si e ka emrin? Mund t'ia them? Mirela. Mirela. Okej, se po shikoj pak këtu në libër, po. Dhe u detyrua që duke qenë se këtu nuk merrte dot trajtimin e dur, po. U detyrua shkon në Itali për të marrë trajtimin dhe i ka lënë fëmijët në Shqipëri. Edhe burrin dhe fëmijët të gjithë. Dhe tani jeton për të mjekuar në Itali. Pra është dashur që kuptet nga familja e saj, që ndoshta mund të ishin dinesa më e madhe, mbështetja më e madhe që në këto raste. Sa e rëndësishëm është tanush momenti i parë i përballjes me këtë sëmundje. Është shumë e rëndësishme. Dhe këtu në këtë aspekt edhe e sistemi jonë nuk është fare i përgatitur që ti të përballesh në një suksesshëm. Se kjo që të, i dikujt i kanë dhënë një paracetamol është e frikshme ta. Shumë e frikshme është, sepse pasaj sistemi jonë shëndetësor duhet të ketë një trajtim multidisiplinar, që do të thotë që nëse unë shkoj tek mjeku, në këtë rast është më tepër psikologu, kur unë marr vesh i kam një sëmundje, siç është skleroza multiple, duhet të jetë psikologu në radh parë që të flasim me mua. Por çfarë kemi këtu? Këtu kemi të vjen mjeku thotë ke kancer, për shembull. Morën një rast kot. Atëherë kjo të shkatron gjithë jetën. Një fjalë e mjekut ose të shëron ose të shkatron. Pra mënyra se si reagon sistemi jon shëndetësor, që tregohet edhe këtu në këtë libër dhe që e kam parë edhe unë me jetën time dhe me historinë time, është që nuk të vjen një psikolog që të mbështes në hapat e parat, që është shumë e rëndësishme. Më pas pasaj, nuk e ke atë mjekimin e dur, ke i numër të kufizuar mjekimesh dhe jo për të gjithë ka mjekime, sepse buxheti është përsëri ulët. Dhe imagjino, rehabilitime nuk ke, rehabilitim, sepse kjo sëmundje sa ka nevoj për medikamente, ka nevoj dhe për fizioterapi. Fizioterapi nuk ke, në gjikundi. Ose duhet paguash me qimet e kohës. Për të paguar nuk e ku paguan, dhe për të shkuar dhe fizioterapisti do taksi që të qojë dhe të marrë dhe të paguash atë, imagino sa shkon kosto. Shto dhe pasaj akses të shmërin, jo mikpritse, të qytetet Tiranës, jo është kategorikisht, do të një mikpritse, mund të dili një gjiro, po ndoshta ju se keni parë më të sys, do të shikoni me syrin e njeriu i cili nuk mund të eci, për plasesh nuk ke ku shkon. Vetëm bulevard mund të dalësh në Gjiron. Po, dhe flasim për Tiranën, imagjino për qytetet e tjera, pastaj. Po, patjetër. Më lejon. Po. Edhe fakti që këta persona në bazë të leximeve dhe unë i kam dëgjuar dhe vetë te promovimi, që ishin pranishëm aty dhe patjetër është një vlerësim shumë i madh dhe në këtë rast që kanë sakrifikuar kohën edhe pse jo për të dhënë këto mesazhe shumë të rëndësishme, më ka prekur shumë aty mënyra e se si ata janë shprehur, sepse ne jemi njerëz dhe duke qenë se karakterizohemi nga ndjenja të ndryshme, normalisht në këto situata dikush është përballur me një ndjenjë shkurajimi, një tjetër me një nënvlerësimi, një tjetër akoma me atë mungesën e afrimitetit, ndoshta diku të mos kuptueshmërisë nga familjarët, shpeshherë të përjashtuar, por edhe nga shoqëria që bashkangjitur me atë çfarë tha dhe Tanushi, patjetër edhe kjo është shumë e rëndësishme sepse nëse përballen drejt për drejt me sëmundjen dhe nuk e kanë ndoshta ndihmën diku nga shteti apo nga shoqëria, mos harrojmë që këta persona nuk duan të humbasin dhe atë kurajon brenda vetes. Pa tjetër, është për të vlerësuar si libër edhe në këtë aspekt, sepse përçon edhe vlera njerëzore dhe kjo është më rëndësishme se gjithçka, ndërkohë që neve na duhet të përballemi me situata nga më të ndryshme dhe shohim që këta njerëz në një farë mënyrë na bëjnë që të harrojmë ato çfarë neve kemi, dhe në atë formë pastaj, pa tjetër dhe ne duhet të zhvillojmë atë empatin që në një farë përkufizimi, si që mund të shprehim edhe këtu në Shqipëri, është ajo dhimbja e tjetrit të hy në zemrën time. A do mundemi dot, a e bëjmë, a duhet të bëjmë në masën e dur, besoj që ky është dhe një lloj mesazhi, një nga mesazhet kryesore sipas këtë vështrimi tim që përçon edhe i libër për ndërgjegjen njerëzore. Tanush, nëse dikush të dëgjon tani,
dikush e ka në dorë për ndryshuar shumë gjëra, qoftë edhe në ato që ti përmendë pak më sipër, në strukturat shtetërore të mjekësisë, edhe më gjërë. Çfarë do t'i thojë? Çfarë do t'i kërkoje? Atëherë duhet një ndryshim rrejtësor i sistemit shëndetësor. Sistemi jonë shëndetësor aktualisht i flasim nuk është në nivele që duhet t'ishte për trajtimin e pacientëve. Siç dalin nga konkluzionet e këtij libri, personat më së shumti kanë shkuar jashtë shtetit dhe janë kurvuar, duke harxhuar lekët e familjeve të tyre dhe duke u ndarë dhe nga familja. Duhet një ndryshim rrejtësor. Investimi në shëndet është investim për jetën. Dhe të harxhosh për shëndetin nuk është kosto, por është një investim. Do të dëshiroja shumë që do të ndryshonte kjo lloqasje që është deri tani që kemi një shëndetësi e cila të përcjell. Kemi një shëndetësi që nga 100% e pacientëve trajtohen vetëm pak sepse kaq ka buxhet. Mututje pasaj merr paracetamol. Kjo gjë duhet ndryshoj. Sepse jeta është e para, nuk janë gjërat e tjera. Sepse le ta themi ë që ju vërtet bashkëtoni me këtë sëmundje, po ju jeni të aftë për punë, mund të jepni kontribut ku të doni apo jo, si jep ti që besoj, shpresoj që të ketë shumë si ty, shpresoj, nuk e di se sa mund të jetë e mundur, por që këtë hapësirë që ti ke gjetur, që ti vjen në punë për ditë, jep kontributin tënd, mund na tregosh pozicionin që ti ke te Gener Dyshi? Jam inxhinier projektues. Je inxhinier projektues, pra bën një punë të rëndësishme po. Dhe je vlerësuar siç duhet dhe ke qenë me fat në këtë aspekt. Kështu që shpresojmë që shumë si ty ta kenë këtë mundësi, se kjo është e rëndësishme apo jo. Dhe një dritare, pa të të tregu. Sa rëndësishme është që të flasësh për këtë gjithë, të tregosh për këtë shqecim, që dikush mund të ketë, dikush tjetër, si puna jo të tanush, edhe që mos ndihet ti stigmatizuar në shoqërin. Po, atëherë po rikujtoj, sepse kur ne kryuam fondacionin si fillim, ishte një rastësi që neurologia në bëri bashkë në një grup pasi bënda një studim të vetin, kishte një pjetësor. Më parë unë nuk njëja njëri me skleroz multiple, por kjo ishte bingo, sepse arritëm që të mblidheshim bashkë. Në tjeni bashkë, jeni, keni ato komunikimin tuaj? Po, kemi grupe WhatsApp-i, kemi faqe të ndryshme, dhe komunikimi ka qenë, unë mbaj më atëherë që duke si një shkrim i madh, në momentin që komunikojmë me të tjerët, ishte shumë shiruese. Pa njërën do të thënë, sepse deri atëherë ishte thjesht ishe në vetvete i mbyllur, nuk takoj njerëzit, sepse ky tani, atëherë isha edhe më mirë nga ana shtetësore, çalon pak më shumë, ose e tërheq këmbën zvarr. Ose nuk këtu ka një shkallë, nuk ka lënë dot se u mbet ekuilibrin. Po tjetër pjesa tjetër nuk ka kangjëlla. Pra ishe e kufizuar në gjitha aspektet, edhe nga aspekti i aksesueshmërisë së limituar, edhe nga aspekti psikologjik. Kjo të paktën komunikimi me të tjerët bën që të fitosh lirinë. Qartë, edhe të ndihesh edhe më mirë. Tanush, mund të të pyes në fund, dua të di për shëndetin tënd në lidhje me këtë sëmundje. Situata vjen duke u përmirësuar apo duke u përkeqësuar? Po, në disa aspekte... Apo është në stagnacion? Aktualisht, gana e shenjave klinike, si pas neurologjisë, është në stagnacion. Okay. Gana psikologjike jam më mirë. Okay. Ana luftara ke. Shumë mirë dhe mësë dorëzo. Thashë i japin kurajo është. Por mungesa e rehabilitimit, për shumë, fizik, është një gjë që... A është problemi me madhë që ke? Na penalizon. Fizioterapia? Fizioterapia e vazhdushme, sepse ne s'kemi nevoj për njerë për dy seancë. Po, që është në njërë vazhdushme. Dhe janë shumë të kështushme. Dhe kjo është një gjë që... Aktualisht jemi duke punuar me një projekt bile që për sigurimin e fizioterapistëve në qendrat shëndetësore. Kjo është nga apo mirë, kjo është nga një synim që duhet realizuar patjetër. Kërkesë konkrete. Duam, është pas legjislacion shqiptar, se ka strategjia shqiptar e 2020-2025, ka si është brenda ligjit, domethënë. Po thjesht nuk po zbatohet. Pra, është ky detyrim që dëgjoj. Është detyrim që gjithë ata që kanë nevojë, jo për këtë sëmundje, për gjithë anë përgjithësi. Për gjithë ata që kanë nevojë për fizioterapi, ata duhet të marrin te shërbimi primar, te qendra e lagjes, po themi, shëndetësore, jo te specialitet apo më lart. Po mirë, atëherë duhet të marrë fort për ta realizuar. Është nevoja më parsore, më jetike, sepse pastaj duhet dalim edhe te trajtimi shëndetësor psikologjik, që nuk duhet mungojë gjithashtu, duhet të jetë një psikolog që të kujdeset gjatë gjithë kohës për të të mbajtur edhe në monitorim. Sigurisht uroj shumë që këto fjalë të dëgjohen dhe diçka të bëhet. Sa mirë që Tanush edhe libri, atë që tha dhe Ariola, që u gjeni parësi që çka e gjeni kurajon për të dhënë mesazhe pozitive, se mesazhe pozitive e keni mbyllur, është Tanushi, Mirela, Ardiana, Albi,
Meri, Malbora, Denisa, Albina, po lexoj historit, Endiza, Klenada dhe Marsuela. Këto janë personajet, njim dhe historit që janë këtu brëndat, njerëzë me shumë kurajo dhe që din të ashejoj njetën pavarësisht gjithë shkaj. Ata që me plot gojë janë njerëz të fort. Shumë të fort. Ata që janë njerëz me guzime dhe me vullnet për t'ja dalë, për t'ezi për para. Faleminderit, Anush. Shumë të lumtur që pensionistët kanë një